Nën Tereza dhurat që kombi shqiptar i bën mbar njerëzimit. Presidenti Bujar Nishani ka bërë këtë konstatim gjatë një interviste për Radio Vatikanin, pas kremtimit të shenjtërimit të saj. Për ne është një moment krenarie. Ne prej kohësh referohemi dhe me shumë të drejtë dhe për fat të madh referohemi si kombi që nxori Nën Terezën, si kombi që i dhuroi botës një shërbëtore si Nën Tereza, si kombi që ka brenda saj njerëz të cilët i përkasin pjesës së njerëzimit që është aq shumë e lidhur me dëshirën që të ndeshet me të keqen, ta mund të keqen dhe të kuroj me dashuri dhe me forcën hyjnore që i merr nga besimi dhe nga Zoti, pasojat që lë keqja. Nën Tereza është shembulli më i shkëlqyer i kësaj. Kreu i shtetit shqiptar në mikrofonin e Dom David Gjugjës, përgjegjës i programit Shqip, zbardhi dhe detaje nga takimi i tij me Papa Franceskun dhe sekretarin e shtetit të Vatikanit, kardinalin Pietro Parolin. Ajo që më lumturoi si njeri, si një qytetar, si një shqiptar, ishte fakti i mesazheve dhe i fjalës që më adresoi gjatë atij takimi të shkurtër atij shenjt, i cili rikujtonte ditën e vizitës së tij në Shqipëri, sikur të kishte ndodhur vetëm përpara pak ditësh, dhe me një vlerësim të madh, me një mirënjohje të madhe për Shqipërinë, për shqiptarët, për kombin shqiptar, për vlerat, konceptin e mirësisë kemi fort të ngulitur dhe të nënvizuar si një vlerë, dhe atë gjeta sot të shprehur tek takimi që më ofroi kardinali Parolin, i cili adresoi një vlerësim shumë të madh për kontributet që kombi shqiptar dhe shqiptarët kudo ku ndodhen, posaçërisht ata në Ballkan, në Shqipëri, në Kosovë dhe në vende tjera, japin për sa i takon dimensionet njerëzore. Presidenti i Shqipërisë Bujar Nishani për 3 ditë ndoqi kremtimet për shenjtërimin e Nën Terezës deri në meshën e fundit, atë të falënderimit, dhe në emër të shqiptarëve shpreh nderimin dhe devocionin për bijën më të shquar të kombit dhe trojeve shqiptare.